Atëherë, zotë kryeministër, urime për fjalimin që mbajtët dje në samitin kundër ekstremizmit, një samit goxha i rëndësishëm kë. Por pyetja ime është, cili është roli i Shqipërisë, një vend kaq i vogël, çfarë kontributi mund të japi Shqipëria për luftën globale kundër ekstremizmit të dhunshëm? Shqipëria është një vend i vogël, por njëkohësisht është një shembull rrezatues për nga ajo që pa Francesco e quajti vllazëria fetare, dhe nga ana tjetër Shqipëria është një vend me një rëndësi strategjike për rajonin ku jetojmë. Faktori shqiptar në rajon është një faktor përcaktues për ekuilibrat dhe të ardhmen e rajonit. Dhe të mos harrojmë që historia e rajonit është e tillë që na imponon që në emër të ardhmes të nxjerrim të gjitha mësimet e nevojshme nga e shkuara. Nga ana tjetër Shqipëria ka një rol për të luajtur edhe si qytetar global, pasi sot është e qartë që kërcënimi nga dhuna ekstremiste është kudo. Askush nuk është imun dhe të gjithë jemi të kërcënuar. E prandaj edhe Shqipëria është bërë pjesë e këtij partneriteti të natyrshëm me Shtetet e Bashkuara dhe nisma jon për të ngritur një qendër rajonale kundër ekstremizmit të dhunshëm është një nismë e mbështetur fuqimisht nga administrata e presidentit Obama dhe përbën, besoj unë, një nismë shumë të rëndësishme për rajonin tonë. Në fakt, disa pozicionime të Shqipërisë në arenën ndërkombëtare kanë fituar pikë pozitive, do të thosha. E tillë ishte për shembull ndihma që ju dhat për kurdët Peshmerga në Irakun verior. Megjithatë, ju si kryeministër dhe qeveria juaj përballen me disa pyetje të rëndësishme, disa çështje të rëndësishme në Shqipëri në politikën e brendshme. E tillë është ajo që po debatohet kaq shumë çështja e Cezit, kontrata e saj me shoqërinë shqiptare, dia për mbledhjen e borxheve. Në fakt, firma ligjore britanike e kontraktuar nga qeveria juaj lidh një ish kryeministër me përfitime të mëdha fondesh të paligjshme, u përfol emri i kryetarit të tanishëm të parlamentit, Ilir Meta. Megjithatë, nuk kemi dëgjuar shumë reagime nga ju, vetëm rishpërndarjen e komentit që lëshoi studioja ligjore ku theksonte se në raport nuk përmendej emri i kryeministit. Natyrisht përgjigjja e studios mund të merret as si pohim, as si mohim i këtij konkluzioni, por për te emrit pyetja është se çfarë bëri qeveria juaj dhe ju personalisht me këtë informacion që kishit, a nuk është kjo një gjë? Spari vjen shumë keq që ta ulim me kaq shpejtësi nivelin e bisedës, pasi këtu në New York, Shqipëria ka pasur këtë herë një vend veçantë dhe shumë të respektuar, dhe jo thjesht në samitin organizuar nga presidenti Obama, por në një sër aktivitetesh, madje kemi pasur së bashku me mbretërinë e Jordanisë një aktivitet përbashkët dhe me Selinë e Shenjtë, që është ndjekur dhe ka marrë një jehon dhe një mbështetje shumë të madhe. Pra, është shumë rëndësishme në atë pyetje gjatë që bëhet, pjesa e parë që Shqipëria sot ka një pozicion të konsoliduar dhe shumë të respektuar dhe imazhi i vendit tonë është në një përmirësim të vazhdueshëm dhe kuptohet që nuk është thjesht çështje imazhi, por është çështje e përmbajtjes politikës sonë të jashtme që padyshim dal nga dal, po sigurisht në mënyrë qëndrueshme do të na kthehet edhe në përfitim ekonomik, pasi do të rritet besueshmëria e vendit dhe sigurisht që do të rriten flukset e investimeve të huaja që janë kaq nevojshme për Shqipërinë. Për sa i përket asaj pjesës tjetër, ju e thatë vetë, është një portfolio shumë e madhe dhe mua nuk më mbetet tjetër vetë se të përmend atë shprehjen e famshme fali Zot se s'dinë se ç'bëjnë, po këtu s'dinë se ç'bëjnë në fakt që të gjithë.
edhe ata që akuzojnë dhe ata që komentojnë, sepse çështja e ashtu quajtur çështje se një çështje të Çezit nuk ka, është absolutisht e trajtuar sipas të gjitha standardeve ndërkombëtare dhe marrëveshja e qeverisë shqiptare ka qenë një domosdoshmëri për të çliruar kompaninë nga kthetrat ku ishte tërësisht e kapur për shkak të keq administrimit, një kompani me 1 miliard borxhe të akumuluara dhe për shkak të ndërhyrjeve shumë brutale të qeverisë mëparshme në çështjet e kompanisë, ndërkohë që për të gjitha tjerat unë i ftoj të gjitha ata që kanë akuza, që kanë pretendime, që kanë aludime, ti referohen legjislacionit shqiptar, ti drejtohen institucioneve përkatëse dhe të gjejnë gjithçka që duan të gjejnë apo pretendojnë se mund të gjejnë nga ky proces. Për mua, për qeverinë shqiptare, kjo është një çështje e mbyllur dhe e mbyllur me sukses të plot. Gjithë të tjerat janë pjesë e një çorodie të madhe që karakterizon sot opozitën, por edhe median. Sepse medias i takon të bëj hetimet e veta, i takon të bëj leximet e veta, i takon të bëj edhe konkluzionet e veta për interesin e publikut. Dhe nuk i takon të bëj vetëm këtë ping-pong të shëmtuar, nga ku publiku del më i çoroditur. Çfarë transparencë kërkoni? Për shembull, çfarë bët ju me informacionin që kishit? Me cilin informacion? Informacionin nëse ishte emri, domethënë studia ligjore, të studios ligjore, pikërisht të studios ligjore, që studia ligjore e cila ka lidhje me qeverinë tuaj. Edhe herë tjetër, ajo ju ka dhënë ju informacione. Edhe një herë, me shumë qetësi, po ju them që edhe ju ushqeni këtë lloj mjegulle të pakuptimt, sepse studioja ligjore e sjell e tërhequr në këtë debat absurd nga media caktuara, ka dhënë një prononcim shumë të qartë dhe ka thënë që nuk ka asnjë referencë nominale për kryetarin aktual të Kuvendit të Shqipërisë. Dhe pikë. Të gjitha të tjerat janë abuzime dhe spekulime. Zoti Rama, është fjalat tek informacioni që ju kishit, përse ju për shembull nuk ja dorëzuat prokurorisë informacionin? Cilin informacion? Informacioni që një zyrtar i lartë, një zyrtar, një ish kryeministër është i përfshirë. Edhe një herë tjetër, kjo është gjithë pjesë e punës bërë nga studia ligjore në funksion të procesit të zgjidhjes së gjithë problemit të rënd të trashëguar Çezit dhe nuk ka lidhje fare as me qeverinë shqiptare, as me çuarin prokurori nga qeveria shqiptare të askujt. Dakord, jam dakord që Çezi ka probleme të shumta, por ky ishte një rast mjaft i mirë mendojmë për të hedhur transparencë mbi këtë çështje. Sepse edhe herë tjetër po ju them, kjo e gjitha është një mjegull e ngritur dhe e dëmsuar dita ditës nga një zogori burimesh dhe personazhesh që shtrihen nga selia e Partisë Demokratike deri në burime të informacionit që nuk informojnë shqiptarët, por që deformojnë në mënyrë të vazhdueshme informacionin për interesa që nuk kanë lidhje fare me interesat e publikut. Po le të merrem me diçka më konkrete, për shembull, studia ligjore që është kontraktuar nga ju thotë se kanë ndjekur gjurmët e parave. Nëse ju kam se ku kanë përfunduar parat, unë nuk kam ngul. Nëse ju nuk kam ngulni se ku kanë përfunduar parat, ndoshta kjo ju bën ju unë nuk kam ngul në asgjë që lidhet me këtë çështje. Dhe përsëris, prokuroria ka një hetim dhe është prokuroria e cila duhet flasë, qeveria shqiptare. Dhe unë vetë s'kemi absolutisht asnjë lidhje me këtë diskutim absurd që është kthyer në një spekullim kolosal në dëm të informacionit të drejt për drejt publikut. Çfarë prokuroria shqiptare disponon dhe heton, i takon prokurorisë shqiptare ta çojë deri në fund dhe
na jap versionin e saj të vërtetës. Në fakt ne kemi pyetur prokurorin shqiptare dhe ajo ka thënë që nuk ka marrë informacion nga ju, nga qeveria juaj për këtë gjë. Po çfarë informacion do merrte nga Për qeveria? ato që ngre studio ligjore që është e kontraktuar nga qeveria. Studio ligjore është një studio e kontraktuar si çdo studio që kontraktohet në një proces që kishte të bënte me zgjidhjen e një konflikti. Një konflikt që rrezikonte ta mbante peng Shqipërinë, të mbante peng situatën shumë të ndërlikuar financiare të vendit dhe të mbante peng kompaninë e shpërndarjes së energjisë elektrike në kushtet kur zdihej se kush bënte çfarë në atë kompani. Dhe qeveria shqiptare me asistencën e komunitetit të energjisë në Vjenë dhe në zyrat e komunitetit të energjisë në Vjenë zgjidhi këtë problem. Dhe për mua kjo është përgjigjja. Sa më shumë të vazhdohet të roliset në këtë vorbull të madhe, njëri del thot 600 milion, tjetri del thot u bënami, tjetri del thot të zbardhet afera e shekullit. Këto janë të gjitha dokra të prodhuara nga një Partia Demokratike, që nuk ka kokë, nuk ka alternativë, nuk ka drejtim dhe nuk di se ku është dhe çfarë kërkon. Zoti Rama, opozita ka paraqitur një projekt ligj që t'i hap rrugën hetimit me prokuror ndërkombëtar të çështjes së Cezit. Zoti Meta, partneri juaj i koalicionit, gjithashtu është shprehur në favor, ju nuk jeni prononcuar. Cili është mendimi juaj? Shqipëria është një vend kandidat për Bashkimin Evropian. Shqipëria është një vend që po troket në derën e Bashkimit Evropian për të hapur negociatat. Shqipëria ka një legjislacion të vetin ku ka hapësirë për të bërë hetim për çdo dhe për gjithçka. Dhe mbi të gjitha, në rastin e fjalë ka një tjetër spekullim skandalos që fatkeqësisht media nuk ka bërë asgjë për ta fashitur, që nuk ka asnjë pengesë për asnjë lloj hetimi në marrëveshjen e bërë për ta zgjidhur me marrëveshje problemin e trashëguar, problem që nuk e krijoi qeveria jon, problem që e krijoi qeveria e kaluar, problem që e krijuan ata cilët sot nga të akuzuar për çfarë i bën Shqipërisë në sektorin e energjisë dhe çfarë i bën kompanisë në fjalë, na dalin dhe si akuzues. Pra, Shqipëria nuk ka asnjë shpikje alla shqiptarëse për të bërë, në ndërkohën që është e angazhuar të kthehet në një vend antar i Bashkimit Evropian dhe të sillet në mënyrë europiane në radh parë me vetveten. Zoti Rama, cilat janë marrëdhëniet tuaja me zotin Meta, me partnerin e koalicionit? Ju keni deklaruar para pak ditësh që nuk ka ndonjë problem në marrëdhëniet tona, i qëndroni ju kësaj deklarate? E para punës njëherë që unë nuk e kam kuptuar kur ç'është kjo pyetje. Cilat janë marrëdhëniet e tua me këtë apo me atë? Ne jemi në një koalicion qeverisës dhe koalicioni qeverisës funksionon plotësisht. Qeveria është në detyrë, unë jam në krye detyrës dhe me keqardhje mund të them që erdha këtu në studion tuaj për të përfituar nga mundësia që ju m'jepni dhe për të përcjell opinionit publik gjëra me një rëndësi shumë herë më të madhe se sa këto për cilat po harxojmë kohën e njëri tjetrit dhe kohën e Unë mendoj se pyetjet tona janë thjesht legjitime, pyetje që i shton çdo qytetar i Shqipërisë me styre dhe votuesit tuaj. Ju keni të drejtë të bëni këto pyetje, por unë besoj që shqiptarët kanë të drejtë dhe meritojnë të dinë më shumë për arsyeën pse unë jam këtu dhe çfarë kemi bërë gjatë gjithë këtyre ditëve në këtë sesion historik të Kombeve të Bashkuara. Cilën ne përmendëm në pyetjen e parë në fillim. Të pafundme. Dhe ndërkohë ne konsumojmë kohën e njëri tjetrit dhe kohën e qytetarëve për një çështje që nuk është çështje, për një problem që është tërësisht i stisur. Nga ana tjetër, e përsëris, gjithkush ka të drejtë të kërkojë transparencë plot për marrëveshjen e qeverisë shqiptare me kompaninë ÇEZ. Gjithkush ka drejt të bëj hetimet plota dhe të shfrytëzojë të gjitha hapësirat që jep legjislacioni shqiptar për të gjë. Qeveria shqiptare dhe shumica qeverisëse nuk kanë kohë për të humbur për të marrë me fantazitë
e shfrenuara dhe me një përpjekje të shfrenuar nga ana e Partisë Demokratike dhe jo vetëm Partisë Demokratike, por dhe segmentesh të tjera në jetën publike të vendit që nuk kanë asnjë lloj lidhje me interesat e publikut, por vetëm kërkojnë që të devijojnë rrugën tonë dhe prioritetet e Këto janë pyetje çështje legjitime që janë në Shqipëri. Një tjetër debat për shembull është ai i përfshirjes në politikë dhe në administratë personave me të kaluar të dyshimt, që nga fillimi i këtij viti kemi 3 deputet të shumicës të arrestuar. Po kjo është pozitive. Një tjetër dorëzoi mandatin. A ndjeni ju përgjegjësi për situatën? Sepse duke qenë se përgjegjësitë janë individuale dhe kush nuk respekton ligjin, përgjigjet individualisht për shkeljen e ligjit. Dhe unë jam shumë krenar që qeveria jonë dhe shumica jonë qeverisë po vendos këtë standard për herë të parë në Shqipëri, që nuk ka një pjesë tanët që mund të bëjnë gjithçka dhe cilëve u lejohet gjithçka, dhe një pjesë tjetër të tyret që e psojnë për gjithçka që bëjnë. Sot jemi në kushte krejtësisht tjera dhe jo më në kushtet kur deputeti nxirrte patllaken në mes stadiumit, qëllonte me plumba dhe pastaj dilte kryeministri thoshte e kishte lodër se i pëlqejnë armët, apo kur deputeti zbriste në fush dhe bënte rrihte për vdekje arbitrin dhe konsiderohej një shfrim i pasionit demokratik për futbollin. Kjo histori në Shqipëri ka marrë fund dhe unë jam shumë krenare përsëris që kjo shumicë qeverisë ka aftësinë e reagimit menjëhershëm ndaj çdo fakti dhe ndaj çdo individi që shfaqet në shkelje të ligjit dhe të interesit përbashkët. Le të flasim pak për reformën në drejtësi. Është paralajmëruar një ndërhyrje thellë e gjithanshme që kërkon ndryshime edhe të kushtetutës. Cili është vizioni juaj për këtë reformë? Është problemi pastaj i opozitës, e cila ka paraqitur që është tani kundërshtime, do ta keni të vështirë të arrini një kompromis për këtë reformë? Unë kam një vizion shumë thjesht për këtë reformë. Këtë reformë duhet ta bëjnë ata të cilët nuk janë në fushën e betejës politike dhe nuk janë të influencuar nga interesat politike. Pra, ekspertiza më e lartë e përbashkët e shqiptarëve dhe ndërkombëtarëve. Dhe ajo që unë kam thënë që në fillim ka qenë Partia Socialiste, por edhe Lëvizja Socialiste për Integrim, sepse ky ka qenë qëndrimi edhe i bashkëkryetarit të koalicionit, do të mbështesi me vullnetin e plot politik paketën e një reforme të thellë, të gjithanshme dhe transformuese që do të na vënë në dispozicion kjo ekspertizë dhe që do të marrë vulën nga Komisioni i Venecias. Kjo është ajo që ne kemi thënë dhe kësaj i qëndrojmë. Nuk mendoj që Partia Socialiste, Lëvizja Socialiste për Integrim, Partia Demokratike, Partia për Unitet dhe Drejtësi, Partia Republikane apo kush tjetër është në parlament mund të thyej këtë koncept bazë, duke futur hundët në një proces që më në fund u është lënë njerëzve që din ta bëjnë me premtimin përpara shqiptarëve që ne do t'i japim gjithë vullnetin politik. Zoti Rama, kaq kohë kemi. Ju falenderoj për intervistën, urime dhe suksese në fjalimin që do të mbani pas 2 ditësh. Shumë faleminderit edhe juve, edhe shpresoj që të paktën e morët vesh si qëndron çështja.